Përshëndetje, më mbrëma, mirë se kene ardhët e sot në lecimin e radhës që kemi kapitit 36 dheri në fani 20 dheri në 23. Dheri të shikime par jetën e disa patriarkëve, si që shte Abrahami, Isaku, e, Jakobi dhe të gjithë kemë parë se kishin mangësi në besim, pra nuk kishin të përsosë, nuk kishin perfekte, edhe ato kishin sprovat e tyre, dhe me gjithë se qëndruan për shumë kohë gjatë në besim, patën dhe momente ku kjo besim u luhat. E, me gjithë atë të një kemë filluar duke parë jetën e Jozefit, dhe të kjo Josefi nuk shohim ndër një që që a i bëri në të cilën shprehet se nuk kishte besim ose bëri diçka qëllimisht me mëkat. E megjithatë jeta e tij çdo ditë e, po nga e ti, u përkeqësonte. Ai u rrye pa shkak nga vëllezërit e tij, u shit si sklaf, ë dhe tuk e rezistuar të ndimit, a i përfundoj edhe në burg. Pra, jetë e ti që të mund përkesoj, e me që të të e zotit ishte mbitën, edhe më bëndë të të mbarë në shtoj që. Kështu që Jozefi do të mbahet fort të këzotin, në besim të këzotin, dhe do të shumë në kapitët e sotëm dhe në ato në vazhtim, dhe në fund të zana filës, se e, jo se dora e përëndis do të shfa që dhe më shumë të Kjozefi duke bërë atë e, të parin në Egjip, së kërish pas faraonit. Dhe kjo nuk mund ndodhi kur, vetëm kur dora përëndis është mbi të Pra a i ardi si sklaf, një rio më i përullur dhe më i pa shpres, më i pa rëndësishëm aty dhe u bë më i rëndësishme. Kështu që, që këto gjëra vetëm ndodhen me përëndin. Por, Perëndia e bëri këtë gjë tek Jozefi sepse ai ishte njëri i përulur dhe gjithmonë nuk u ankuas, nuk u mbrojt uh, për akuzat e tij, por thjesht në mbështet se gjithmonë të, të këzotit dhe zotit bërë e gjirat të mdha të kaj. Kështu që sot dhe fillem të detzojm dhe fa hun bërko, leta hapim me një lutje, atë përëndi, të një përëndërues për, për, për qëtë shka, për jetën tonë, për mbrojtën që ti na jep, e të lutëm sot në vazhdojsh në mbrojsh dhe të lutëm të japësh qëtësi dhe mirë kuptime të shri me të tjerët. Dhe gjithashtu, Zotë, lutem që të në rritësh në besim edhe ja, që të në habësh mundin për fjallën tënde dhe gjithashtu zemrën tonë që të arruen këtë fjallë dhe që për më e kujtojnë në momentin e duhur. Të lutem, Zotë, për gjithë shka dhe gjitha këto e lusë të emërti Jezusit. Amen. Të e me kapitullin 20. Në varku parë. Në basë këtyre gjyrave, ndodhi që kupë mbajtësi dhe bukë pjekësi i mbretit e Egjiptit fyen zotërin e tyre mbretin e Egjiptit. Pra shohim se këto dy shërbëtor fyen. Nga mënyra se si do të zhvilluohet ngjarja, ka të ngjarë që ka pasur një komplot për të vrarë faraonin, ndoshta me helmim dhe këta të dy ishin të dyshuar. Vargu 2 dy, dhe faraoni zemërua me të dy oficerët e tij, krye ku mbajtsin dhe krye bukpeksin, dhe i futi në burg në shtëpinë e kreut të rojeve, në po të burg ku ishte mbyllur Josefi. Dhe kapiteni i rojeve e la në mbikëqyren e Josefit i sili i ndihmonte. Kështu ata shëndruan në burg për një far kohë. Kur lexuam dje për Josefin që ai u transportua ose u shit në sakën e slavërinë Egjipt, pam edhe se so u përmend te kapiteni i rojeve te kapitulli e dieshëm. Veçanërisht se në fillat 39 dhe ky trajtim i favorshëm Jozefit nga kreu i rojeve tregon se Potifari ishte ai që ishte në këtë pozicion dhe ai nuk i besoi vërtet akuzat që gruaja e tij ngriti kundër Jozefit. Dhe ne e dim se Potifari ishte kreu i rojeve siç e thash nga Varguza në Filastria 39:1, që specifikon se ai kishte gjetur hir akoma në syt e Potifarit. Vargu 5 Po të natë kuk mbajtse dhe buk pjekësi mbretit e Ejiptit që ishin të mbyllur në burg pan të dy një ndër, se cili ndër në vetë me një kuptim të veçantë. Dhe të nesër me në mëngjes, Jozefi erdi të kata dhe vuri re se ishin të shqetsuar. Për atë, Josefi kështë themi në qëtë halet e ti, uh, ishte i drejt dhe përbuon të padrësisht, e me qëtë atë, ishte i që vuri re se këta ishin të shqetsuar. E kjo është një dritare në zemrën e Josefit, mund të themi, sepse njerëzit që konsumohen nga zemërimi dhe hidhërimi shpesh nuk shqetësohen për problemet e të tjerëve. Dhe ky nuk është rasti i Josefit i cili prokopot ende për të tjerët. Vargu 7, atëherë ai pyeti oficerët e faraonit që ishin me të në burg, në shtëpinë e zotërisë së tij dhe u tha: "Pse keni sot një fytyrë kaq të trishtuar?" Ata u jo "Kemi parë një ëndër dhe askush nuk është në gjendje ta interpretojë." Atëherë Jozefi u tha atyre, "Interpretimit, interpretimet a nuk e përkasin vallë perëndis? Për më tregoni ëndrrën, ju lutem." Pra, Jozefi thot se vetëm për endi, vetëm perëndia mund të hapë përgjigjen e ëndrrës. Për Tashi nuk u thotë gjë që të gjitha ëndrat janë nga perëndia, por perëndia flet edhe nëpërmjet ëndrave. Dhe këtë e kemi parë dhe më parë. Vargu 9. Kështu, kryo kumbajtësi i tërgojë Jozefit të ëndrën e ti dhe i tha. Në ëndrën andrë, time kisha për një hërdi, dhe në kishte tëri deg, të cilët sa vun lastar, lëzuan dhe dhan vile rushit të pjekur. Tani, unë kisha në dorë kupën e faraonit, mora rushin, e shtrydha në kupën e faraonit, dhe vura kupën në dorë të faraonit. A, shabichme se, e, ose më saktë, është e, një gjë shumë e mirë këtu, sëpse Zotë i shfaqet në andra, dhe i shfaq kupën bëqët hardhi, e, edhe deg të hardhis që a i ta kuptonët edhe më kolaj ëndër dhe uh, kuptimin që do të kishtë. Vargu të më djetë, Josef tha, kjo është interpretimi ëndërës, tri degët janë tri ditë, në kryet të tri ditëve, faraoni do të të bëjë të ngrejesh për sëri kokën lartë, do të rivendos në të tyrën të ndë dhe ti do të japë përsh në dorë kupën faraonit, si që bëjë me parë kur isha kupën bajtë si ti. A shohim këtë interpretim pozitiv që kishte Perëndia dhe që i fshi folën nëpërmjet Josefit kur e kuptoi se tashi kur e buk pjeksi do të ke venduar të njëjtën një gjë se dhe ai do të kishte këtë hir nga Perëndia, por do shohim se deri te kundërta vargu 14, por më kujto mua kur ti jesh i lumtur të lutem të, të regot dhe shemërsin dhe me, duke i folir për mua faraunit dhe më nëzirë nga kjo shtëpi. Pra, Josefi jep një porosi, e thot që kur të qirohesh pas 3 ditesh, kujto edhe për mua, sepse jam pa këtu. E do që kjo nuk do të rezultoj këshu. Sepse mua më solim shërës nga vendi e brejnve, dhe këtu s'kam bërë gjë për të futën në këtë burk të nëndeshëm. Kryem buk pjekësit, duke parës interpretimi ishte e mirë, i tha Josefit. Edhe unë në ndrën time, kisha tri shporta me buk të bardhë mbi krye, dhe në shportën më të lartë, kishte gjdo loj gjellet të pjekura në furë për faraunin, dhe zoj shtihane nga shporta që kisha mbi krye. Atëherë Jozefi përgjigj dhe tha: "Ky është interpretimi i ëndrës. Tre shportat janë tre ditë. Në krye të tre ditëve faraoni do të heq kokën nga shpatullot, Do të të varë në një pemë dhe zorë që të hanë mishat e trupit tëndë. Pra këtë interpretimi i ndës, ishte komplet e kundur të e asaj, ndoshta ky kishtë të bëndë e vërtet pjesë me komplotën dhe prandaj faraoni e dënoj. Vargo i zetë, tani ditën e tretë, Ditën e përbetorit faraunit, ndodhi që a i shtroj një gosti për të gjithë shërbetorit e ti dhe bërë që të ngrimin kokën lartë si kryeku mbaci dhe krye bukpesi në mes të shërbetorve të vetë. Kështu e rivendosi si krye në dëtyrën e ti si kupë që ti jep të kupë në dorë faraonit. Pra ashtu si që tha Josefi, ose ashtu si që që interpretimi janë dhe s'ka përëndia, po kështu ndodhe. Por bëri që të varnin kryo buk pjeksin se pas interpretimit që Jozefi u kishtë të Por, kryo kub mbajci nuk u kujtua për Jozefim, por haroj. Pra, edhe aspekti 2 i Andres u përmbush gjithashtu dhe interpretimi i Jozefit ishte i sakë, sepse i kështë të reguar për ndija. Dhe prosia që i la Jozefi, kryo kub mbajci, që të kujtojë për të dhe të antjirtën nga burgu, shojmë se nuk u realizua, sepse a i e haroj. Ende Jozefi ishte drejt dhe ende vazhdonte të vonte padrejtisht në burgun e Nodheshëm. Kapitulli 41, vargu parë. Por ndodhi që mbas 2 vitesh të plota faraoni pa një ëndër. Ai ndodhe pranë një lumi dhe ja, që po ngjiten nga lumi 7 lop të hishme e të majme, që nisën të kolostin ndër dzukëthe. Pas atyre, unë qitë nga lumi 7 të tjera të shumtuarat dhe të dopta, edhe ndalin pran të parave në bregun e lumit. Tani lopët e shëmtuara dhe të dopta hangrën lopët e hishme dhe të majme. Pastaj faraoni u zgjua. Më pas e zuri gjumi përsëri dhe pa një ndër të dytë. Në të parë faraoni nuk kupton se kjo ëndër ishte nga Perëndia dhe thjesht si përpiqet që të flej përsëri edhe të mos japë rëndësi, por do shohi një ëndër të ngjashme dhe atëherë do të kuptojë se këtu ka diçka dhe Perëndia do t'i tregojë diçka. Dhe ja, shtat kalin të trasht dhe të bukur që dilnin nga një kërcel i vetëm. Pasta ja, shtat kalin të hol dhe të tharë nga ere lindore që mbinin pas tyre. dhe kalit e holë gëlltitën 7 kalit e trash dhe të flotë. Atëherë faraoni u zgjua dhe ja, ishte një ndër. Në mëngjes shpirti i ti që i të dhe të rgojë e thirit tërë mëgjistarët dhe të ditur dhe të gjiptit, pas të faraoni të rgojë e ndër dhe ti, por asë njërë për tyre nuk që në gjënde të i interpreton të faraonit. Pra faraoni pa se diçka nuk shkon të të kjo dhe për desa i përsërit duhet të kishtë e një mesash, dhe shpirti ti ishte të razuar dhe atë që bërë e, thirrje më qëstarë dhe të diturit ati vëndi që të interpretonin në ndër, por këtu thua se asinre për tyre nuk që në gjëndje ta interpretonte, Se vetëm përëndia mund të japë interpretimin dhe mund të thotë gjërat se si do të të në të arthmën. Atëherë, kërë kukë mbajtësi, i foli faraoni duke thënë, sot kujtoj gabimet e mija. Faraoni ishte zemruar me shërbetorit e ti dhe më kishte futur në burg në shtëpin e kreut të rojeve, mua dhe kërë kukë pjekësin. Po të natë, mund dhe i pa një ndër, se cili pa një ndër që kishtë të kuptimin e saj. Me ne ishte edhe një hebrejri, shërbëtori kreot e rojeve, ati i të reguam ndra tona, dhe i në interpretoj, duke thënë se cilit interpretimin e ndrës e vetë, dhe gjërat u shvilluam pikërish si pas interpretimin që ne kishtë edhe ne Pra, Josefi, është e folir drejtë si që ndodhën gjyra, sepse kështë e folir nga përëndia. Dhe kjo do jeshtë kaku që faraon dhe të atrasi do të nëzirin nga burgo. Faraoni më rivendosin dhe dëtyrën time dhe e vari tjetrin. Atëherë faraoni dërgoj të atrasin Josefin që e nëzore një herë nga burgo në në të kësorë. Pra, do reprendisër që me Josefin dhe atë që duhet të bëndë të aji edhe ne gjithashtu të presim ka onë në përendis. Aji i di planet e ti dhe ne duhet të nështrojme vëllnitit e ti. Kështu, aji u rruan, dëroj i robat dhe erit e faraoni. Dhe faraoni tha Josefit, Kam parë një ëndër dhe askush nuk është i gjendur ta por kam dëgjuar për ty se kur ke dërgjuar një ëndër, je në të ta interpretosh. Pra këtu faraoni akoma jep lavdin Jozefit, sigur ai ka një njohuri të përsosur. Në fakt i kishte thjesht perëndia. Jozefi ju përgjigj faraon duke thënë: "Jo unë perëndia do të jap një përgjigje të mirë për faraonin." Pra Jozefi heq këtë lavdi që jep uh, faraoni, ai jep lavdi perëndisë, sepse vetëm perëndia është i denjë për të marrë lavdi. Atëherë faraoni tha Josefit, "Ja, në ndën time unë rrihen në bregun e lumit, kur u ngjiten nga lumi 7 lopë të majme dhe të hishme që nisën të kollosin ndër zukthe. Pas tyre u ngjiten 7 lopë të tjera të dobta, shumë të shëmtuara dhe thatimin. Lopë të tila ashtë të shëmtuara nuk isha par kur në gjithë shtetin e Egyptit. Dhe lopët e dopta dhe të shëntuara i hëngë të shtatë lopët e para të majme. Pra këtë duhet në dëshka shumë absurde. Por, edhe pasi i hëngën, asë njeri nuk mund të dalon të që i kishin grënë, sepse ato ishë të shëntuara se si më parë. Kështu u zjova. Pas taj pash në nëndën time, shtatë kali që dilin nga një kërcel e vetëm të plotë dhe të bukur. Dhe ja, shtatë kali të tjerë të fishkur, të holdë dhe të tharë, Nga ere lindore që binin pas të parve. Pastaj shtatë kalin të hold, gëltit shtatë 7 kalin të bukur. Këtë gjë u atregova majgjestarve, por asnirë për tyre nuk që në gjendje të më jepë të një shpëgim. Atëherë josepjet e faraonit. Andrat e faraonit janë një andrë e njët. Për i tregoj faraonit atë që po përgatit të bëjë. Pra gjëshka që përbëndohte është në dorën e për endis dhe i ka kontrol në bëjët Shtat lopët e bukure janë shtat vite dhe shtat kalinit e bukur janë shtat vite. është e njëta ndër. Edhe shtat lopët e dopta dhe të shumëture që një gjithë është në pas tyre janë shtat vite dhe shtat kalinit bërsht dhe të tharë nga e lindore janë shtat vite zi e buke. Pra, këtu parlemruat faraoni se në vëndën e Egjipit dhe Mëngjërë, më gjërë më dje, do të vinë shtat vite të vështira zi buke, kështu që duhet të përgatitenë. Këto janë ato që i thash faraonit. Përëndia i tërgoj faraonit atë të që po përgatit e të bëj. Ja, po vinë 7 vite bulogo të madhë në tërë vendin e Egypt. Por, pas këtyre do të vinë 7 vite zi e buke dhe qitha i bulogo të të harot në vendin e Egyptit. Pra përëndia është aqë që më shqirëshëm, sa që i tërgoj faraonit dhe që të shumë në tërgojnë dhe neve, se pas atë të vinë kohë të vështira, a i do në api një bullok për të i përbalua dhe pastaj do të vinë vitet e zis. Dhe zia do të ligështoj vëndin, dhe në vënd nuk do t'a takë, kujtojnë më bëllokun e më prashën përshka këtë zisë së bukës që do të vijë, sepse kjo do të jetë shumë e rëndë. Fakti që kjo ndër, jeshtë faqë paroni, dy herë do të thotë që këtë vendim e ka marë përendia, dhe përendia do të bëjë që të ndodhë shpetë. Pra për e kisha konfirmuar faraoni dy herë dhe jese siguron se kjo e ndrëshka faraoni dhe do të përpojë, pra ndaj a i do të marri masa për këtë gjë. Pra ndaj faraoni të kërkoj një njëri të zyuar dhe të urtë dhe të asaktoj në kury të Egjiptit. faraoni do të përpojë kështu të emrojë në vënd të mbikëshyres për të mbledhur një të pestën e prodhimi të vendit të Egjiptit gjatë 7 viteve të blokot. Pra, në këto 7 vite që përëndia do ta bekon të vëndin, ata duhet të mbitin njët 5 në prodhime dhe 20% që të mund të përbalon në 7 vitet e zis që do të bini më pas. Ata të grumbullin të gjitha ushqimet e këtyre viteve të mbara që po vinë dhe të grumbullin grurin në autoritetin e faraunit dhe të arruin për furnizimin e qyteteve. Këto ushqime do të jenë një rezervë për vendin në të 7 vitet e si së bukës që të të bjerë në vendin e Egyptit. Kështu vendi nuk të të umbas nga zia. Për këtë shojmë se përëndia Leon që të vinë zia dhe nuk më themi që pse i Leon përëndia këto i gjëra ose si ka mundësi që në Egypt kështë edhe njërës të drejt dhe pse duhet vune, por përëndia realisht kishte e më shirë për dëqith dhe këtu i para përgatit dhe i je bëllëk mërë para dhe pastaj do t'ja api zingë, shu që Uh, ai që ka mend përgatitet. Edhe neve gjithashtu na thot se jeni më katar edhe ju kam sjellë birën tim për të shpëtuar. Kështu që ai që hap zemrën do shpëtohet. Vargu 37 Kjo gjë i përqeo faraunit dhe gjithë në mpunësve të ti, dhe farauni o tha në mpunësve të ti. A mund të gjemi një një rrisë të të këtë cili gjendet fryma e përëndis? Të është shumë interesante, sepse vetë farauni shet di shka kërë zeve dhe të lëson uh, se frymë në përëndis. Dhe kjo është përmëndi e parë në Bibël të frymës shenë, të se frimës të përëndis, që bjenë bjë një njeri. Êshtë interesant të të përmëndi se ishte në lidhe me gjirat praktike. Jozefit nuk e desh të predikonte ose të, të drejton të një lutje që faraoni të shite frimë në përëndismi të. A mund të shite atë në karakterin e ti, në mesajin e ti dhe në njohurin e ti. Gjithashtu në meqërin e ti, dhe mbi të gjitha në përullësin e ti. Pra të jo edhe ne duhet të kemi gjithë të gjyra frima e zotin ndikon se gërsh karakterin mesajin një urin dhe më ton, por mbi të gjitha do të duket në përullësi. Të gjitha të që janë të shpëtuar uh, nuk vuen fare nga krenaria. Vargu 39, atëherë faraoni tha Jozefit, me qënëse përëndia të bërit të dishtë të gjitha këto gjëra, nuk ka asë një rritë të zhuar dhe të ditur sa ti. Ti do të jesh mbi shtepin time dhe i tër populli im do të bindet urdhrave të tua. Vetëm për Fronin unë do të jem më i madh se ti. Po shikojmë sa hir i jep Zoti Jozefit nga një sklav tani e bën katës parë në vendit. Faraoni tha Jozefit, "Shiko, unë të emëroj mbi të gjithë shtetin e Egjiptit, pra mbi të gjithë shtetin kontroll pa limit." Josefi duket se arriti të ketë sukses brënda një vite kër i lezon uh, këto vargje, por në të vërtet, ostimi ti nga pusi që e hudhen vëlezit, deri më tani zjatit 13 vitet vështira. Dhe kjo pjesë e historisë si e Josefit në kujton në disa parimet e rëndësishme në lidhe me promovimin dhe përparimin. Promovimi dhe përparimi është nga Zoti, dhe kjo suat e kësallim 7 dhe Por kjo nuk do të thotë që puna e palodur e përgatitja e njeriut, zakonet e mira dhe aspektet e tjera njerëzore nuk kontribuen në sukses. Ato sigurisht që kontribuen në mënyrë të qartë. E me qitha të, edhe këto të cilësi janë dhurata dhe aftësi nga Zoti dhe duen parë me përullësi dhe mjë njohi nda i Promovimi dhe përparimi nuk është kur i mjaftueshëm pa Zotin. Ti nuk mund të promovohesh aq shumë dhe të ose të avancosh derisa të mos kesh më nevojë për Jezusin. Shpesh promovime dhe suksesi në bënd që të shohim nevojnë tonë për Jezusin më shumë se kur. Përndaj, kështerët nuk duen të kërënë në kur, por me përullësi të japin lavdi përëndis për që përdoj bekime suksesi që kanë në jetë të tyre. Pas të faraoni, hoqë i unazën nga dore e vetë dhe ja dha dhe ja vurin në dorë Jozefit. e veshë me roba kretë për liri dhe i varin në qafë një gjerdan të artë e hipë pastaj në kadrën e titë të dytë dhe para ti e therristin në gjunj. Kështu faraoni vendosi mbi tërë shtetin e Egjiptit. Pra këtë shohim se për ulën para fara para, para Jozefit. Veçka saj faraoni tha Jozefit, faraoni jamun, por pa ty asnjëri nuk ka për të ngritur dorën ose këmbën në tër shtetin e Egjiptit a jep edhe autoritet të plot Josepit. këtu shohim të kontrastin e madh. Ai arriti maksimum falërit perëndis, kur në fillim erdhi pa asgjë dhe sklav pa asnjë të drejtë. Këtu tash i jepet të drejta gjithçkaje. Dhe këtë bën me ne perëndia, mbasi na liron nga mëkati, na jep të drejtën për të qenë bir të tij dhe na jep dhumbtitë e frymës. Pra na mbush me bekime. Në vargu 25, dhe faraoni i quajti Josefin me emrin Sofnas Panea, dhe emri dhe i dha për grua Asenathin të bjen e Potiferahut, prifti Onit, dhe Josefi u nis për të vizituar shtetin e Egjiptit. Dhe Josefi ishte 30 vjeç kur u paraqit fara, faraonit mbretit të Egjiptit. Pastaj Josefi u nga faraoni dhe i ra anën mban Egjiptit. Gjatë 7 viteve të bulokot, toka prodhoj shumë dhe Jozefi krumbulloj të rushimit në vëndin e Egyptit që atyre 7 viteve dhe vendosi në përqytete, në shto qytet vendosi rushimet e teritorit për rrath. Kështu Jozefi krumbulloj grurë si rëra e detit, a shumë sa përshoj së mbajtër i logari, sepse sa e grurit ishte pa logaritshme. A shikon e që farë bekimi je përëndia. Për rastet të vinte... Viti i zisë, Jozefit i lindën dy fëmijë, që Asenathi e bia e Potiferahut, prifti Onit i lindi. Josefi e quajte të parë lindur në Manas, sepse tha, Perëndia bëri që të harroj çdo shqetësim timin dhe të shtëpinë e atit tim. Pra, përsëri Josefi jep lavdi Perëndis, nuk merr asnjë lavdi për vetes se thonte që unë arritë ja sepse ishte i Zotit ose Këtë më jetoj unë sepse më akuzuan pa drejtësisht vlezë dhe më shitën si sklever. Ai thjesht i jep lavdi perëndis. Të dytë të buri emrin Efraim sepse ta, Perëndia më ka bërë frydënës në vendin e pikëllimit tim. 7 vitet e bullokut që qenë në shtetin e Egjiptit morën fund dhe filluan 7 vitet e zis, ashtu si kishte thënë Josefi. Kishte mangësi ushqimesh në tër në të tëra vendet, por në tër vendin e Egjiptit kishte bukë është prapë për sëri dora përëndis dhe që i ta informacion Josefit dhe që të gjithë kontribuan për të përgatitur për këto vite. Pas të rëvendi e gjiptit, filloj të vuaj nga uria dhe populli e ngriti zërin për të kërkuar buk faraonit. Atëherë faraon në thatë të rë e gjiptësve. Shkonit e Josefi dhe bëni si të thotë. Zje ishte përhapur në bërë si përfaqin e të rëvendet dhe Josefi i hapi tërë debot dhe u grurë gruaja egjipteze. Por Zia u bë më e rëndë në vendin e Egjiptit. Pra Zia ishte përhapur mbi sipërfaqen e tërë vendit, dhe më qyrë se Egjipti do të shohim se do të plegi edhe familjen e tij që është në vendin e Kananeve ose Izraelin e sotëm, si quhet ka premtuar. Kështu njerëzit e të gjithë vendeve vinin në Egjipt te Josefi për të bler grur sepse Zia që shtuar shumë bitër tokën. Pa situata është në kontrol, sepse dora përëndis është bia zepin dhe gjithë shka që e prek e cën në barë. Kapitulli 22 Por Jakobi, pasi e se në Egypt kishtë e grur, u tha bive të ti. Pse shikoni njëre tjetrin? Kjo është shumë interesante për të vënre, sepse Jakobi vërë e rejnë një vështrim të qëditë shumë i disë vëlezërve, kur u përmend Egjipti, sepse vëllezërit e dinin që kishte të ngjarë që Jozefi ishte shitur si skllav atje. Dërgjigjja tyre i bënte të ndiheshin keq sa herë që përmendej Egjipti. Vëllezërit e Josefit jetuan me këtë sekret të tmerrshëm për 20 vjet. Ata kurrë nuk folën për këtë gjë, por ky sekret nuk u largua kurrë prej tyre. Çdo përmendje e Josefit ose Egjiptit mund të hanësem se rikthente fajin e tyre dhe ata kishin nevojë të shiroheshin nga fushia e sekretit të tyre të tmeshëm. Dhe do shohim që Perëndia e ka përgatitur zemrën e tyre dhe të janë gati për të për të penduar dhe për të bashkuar me të vllajin. Pastaj tha, ja, dëgjova se në Egjipt ka grur. Shkoni atje poshtë për të bler grur për ne, që të mund të jetëm dhe të më vështesim. Kështu u dhjetë vëlezit e të zbritën në Egjipt për të bler grur. Por Jakobi nuk e dërgoi Benjaminin, vëllain e Josefit, me vullësit e tij, sepse thoshte të mos i ngjas ndonjë fatkeqësi. Tani Jakobi, ose si quhet Izraeli, kishte 12 fëmijë, njëri prej tyre u shtet si sklav dhe vlezit i than babaj që ishte i vrar, shumë vete 11. Nga këtot, 11 mëdhjet a i dërgoj dhjet, sepse Benjaminin ose si që quaj në hebrejsht, djali i dorës të djath, e mbajtë me vete, sepse ishte djali pleqëris. Edhe, a i thonë dhe që në qëfë do t'i në qasin, do i në gjërë këture dhjetë uh, bive të mitë, pak të më mbetet njëri. Por do shojmë se këto të 12 do të uh, bashkohen, dhe kjo ishe plani i përëndisë. Bite Izraelit arritin aty pra për të blerë grurë, në mes të të ardhurave të tjera sepse në vendin e Kananeve vizatoron të zgjia. Josefi ishte qeveritar i vendit, a i ushqist grur të njësve të vendet dhe vëlesrit e Josefit erdhen dhe u përullim për ati me fytyr për tokë. Pra vëlesit u përullim për ati dhe shumë nësishme të vëmre, sepse vëlesit e shiten në sklaveri që të mos përmbushe e ndre e ti, si që u thatë të këzanefila 37 vargjët 19 dhe 20. Por Këtu kjo ëndër shohim se plëcohet, sepse vëllënët i Zotit gjithmonë do plëcohet. E vërteta e madhe dhe e lavdishme e përkujdesit së Zotit është se a mund dhe përdor dhe e ligat e një rjut nda i nesh për të quar për para planin e ti. Sigurisht që kjo kur nuk e justifikon të keqen e një rjut, por do të thot që mënquria dhe mirësia e Zotit janë më të mëdha se keqen e një rjut. Me siguri se mërimi i njerëzit do të lëvdoj thotë tek Psalmi 76 dhe sigurisht siç e përmend shpesh që të gjitha gjërat bashkëprojmë për të mirë për ato që janë thirrur sipas fundit të Perëndisë. Pashtëm për lecimin, varku 7, Josefi pa vëlezit e ti dhe i njohu, por u sol me ta së një i kuaj. Dhe përdori fjalë të ashpre me ta duke thënë, nga vini, ata u përgjigjen, nga vendi kanë anit, për të bler u Kështu Jozefi njohë vëzrit e ti, por ata nuk e njohën në të. Atë herë Jozefit ju kujtuan ndret që kështë parë, rrëth tyre dhe tha, ju jeni spion, keni arru këtu për të parë pikat e përmbrojtura të vëndit. Tani Jozefi fillon të të letë themi që të aktroj, ose disa me të cënë sigur po të regohet si pa shpirëtën, po kështë plan i Zotit, vullneti i Zotit, që të seli në pendim vëllezërit e tij. Ne dëshojmë se edhe sjellja e tyre ishte ndryshe nga ajo e viteve të mëparshme kur shitën Josefin. Ata ju përgjigjen: Jo zotëria im. Shërbëtorët e tu kanë ardhur për të blerë ushqime. Jemi të gjithë të bi e të njëjtit njerëj, jemi njerëz të ndershëm. Shërbëtorët e tu nuk janë spion. Këtu ato paraqiten si njës të ndershëm, me gjitha të vato vetëm të ndershëm që nuk ishe, sëpse kishin uh, gënyër për vlajnë e tyre, dhe kishin gënyër gjithashtu babajnë e tyre së kërë e i kishe vdekur. Parë të dëmë dhjetë, por a ju tha atyre, Jo, ju keni ardhur për të parë pikat e përmbrojtërëve të vendit. Atëherë ata thanë: Ne, shërbëtorët e tu, jemi 12 vëlezër, bjerë të të njëtit njëri nga vëndi kanalanit. Edhe ja pra, më i riu është sot më atën tonë dhe njëri për tyre nuk është më. Njëri për tyre që nuk është më ishte për balë tyre dhe ato në ndisë të kishën kuptuar. Por Jozefi u tha atyre, a është ajo që ju thash ju e në spion? Ja, si do të vihni në prof. Ashtu si shëshë vërtet që faraoni në tonë nuk do të dilni këtej para se vëlaj juaj më i vogël të vi këtu. Dërgoni njërin për jush të marë vëllantue dhe ju do të qëndronë në këtu në burg, që fjale tue të përbojnë dhe të shien nëse thonjë të vërtetën. Për në tryshe, ashtu si që shë vërtetë që faraoni jeton, ju jeni spion. Kështu i futin bashkë në burg për tre ditë. Ditën e tretë, Josef ju tha atyre, bëni këtë dhe do të jetoni. Unë kam frik nga përëndia. Pra për a i... Josefi nuk do që të marri haks sepse i druhet përëndis me të drejtë, edhe në gjithashtu duhet i druhet me përëndis dhe prika përëndis është fillimi një hëris dhe të këfjall të urta në rrasi jeni një njës të ndershëm njërin nga ju vëlezit të ri i lidhur me zinqirë në burgun tonë dhe ju shkoni të qoni grur familjeve të që vdesin uria. Pas taj, e në volan të uaj më të vogën, kështu dhe të vërdetohen fjale të dhe ju nuk e për të vdekur. Dhe ata veprorën në shtu. Atë heri të është një e tjetërit. Ne jemi me të vërtet fajtor ndaj i vëllaj tonë, sepse pam angësin e shpirtit të ti, kur a i në lute, por nuk e ja vun veshin. Pra këtu shojmë se kur donin ta vrisin dhe më pas e shitën Jozefin, ai ju lut aty ju përgjirohet, por ata nuk e bën veshën dhe tash ndodhen në të njëjtën situatë. Japse në rak kjo fatkesi. Rubeni ju përgjish atyre duke thënë, a nuk jo thosha unë, mos se bënë këtë mëkat kundër fëmijes, por ju nuk më dhe gjuat, tani, në kërkohet logari për gjakun e ti. Pa këto kuptojnë se, dore përëndis tashmër shkundra atyre, e mi është i mërqirë që me të gjithë, dhe do që të gjithë njërës dhe të pëndohen dhe të shpëtohen, dhe një dhe gjithë dhe edhe me këto. Ata nuk e dini që Jozef i kuptonte, sepse me disë ti dhe atyre kishtë një përkëthyës. A të herë, a ju largua nga ata dhe qau. Pastaj u këthyja pra në dhe o foli more Simonin dhe e burit ta lidhe me zingjirë para syve të tyre. Pas të Josefi urderoj të mbushin me grurë së rrasësët të tyre, të vendosin paratës e cilet në trasën e vetë dhe të jepnin ushqime për rostim, dhe kështu u bë. Pra Josefi fillon vazhdo në akoma me këtë planit që ti sidi vëlezit në pendim, duke provokuar ende dhe duke vën parat në thesin e tyre. Josefi e bërë këtë për vëlezit e ti para se të pajtojshin me të, Ata endi nuk kishin penduar ose nuk kishin kërkuar falje atit, e me gjitha të, Josefi i deshi ata dhe u kujdes për ta. A i u dha atyre dhe ata asë nuk e dinin këtë gjëfare. Në të një mënyrë, Jezusin e e bekime të pa pritura dhe të pa merituar për më tepër. Disa janë të dukshme dhe disa janë të fshera për të zbuluar më vonë, kur të shpëtojmës, kur të kalem në parajsë. Por, a i jep neve edhe para se të pajtoheshim atë sepse të gjithë mund të rrethem për bekimet që Zoti na ka dhënë edhe para se ta pranonin ne atë. Vargu 26, ata ngarkuan pra grurin mbi gomarët e tyre dhe u larguan. Tani në vendin ku po kalonin natën, njëri prej tyre hapi trastin e vet për të dhënë ushqim gomarëve të vet dhe pa aty brenda paratë veta që ishin në gryk të trastës. Pra këtu të mi ato kuptojnë që diçka kështë të ndodhur. Por në fakt kjo është një prov tjetër për ta nga... Nuk mund themi nga Josefe, por më shumë nga Zoti. Sëpse qëfar do të bënë ata me parat, do të zbulon në të, të vërtet gjëndin e zemrës të tyre. Nësë ato kështë ndërshuar, apo ishin si njerëzit e, e mërë pashëm kur shqitin Josefe. Ne vijemi në prov nga ato që na jep Jezusi, gjithashtu si këto vëllëzërt. Dhe Jezusi e provon zemrën. Ajo që bëjmë është e rëndësishme, por Zoti shikon më thellë se vetë veprimet dhe dëshiron të zhvillojë jo vetëm sjelljen tonë, por edhe karakterin tonë. Prandaj do të jemi gjithmonë të përulur dhe si shtot Pietrit ta konsiderojmë një gëzim të madh kur për, përballemi me provat. Kështu ju drejtuar vëllëzërve të tij. Parat e mija më rëkthyen, ja ku janë në trasën time. Ate herë zë mërbrarë dhe të trembur i thoshtë njëri tjetërit. Që është kjo valë që nga bërë i përëndia? Pra këtu edhe zë por edhe të trembur dhe të habitur më atë që po i ndoste dhe me nëndonës është nga përëndia dhe saksi që shu ishte. Ata kishën frikë sepse tashmë dyshojshën si spionë dhe tani me këtë gjë që ndodhi me lekët, ata mund të akuzoheshin edhe si hajdut, që gjë që ishte edhe më e rëndë për ta. Vargu 29, kështu arritën të Jakobi ati tyre në vëndin e Kanaanit dhe të reguan të gjitha ato që kishin ndodhur duke thënë. Njëri ju që është zot i vëndit në foli ashpër dhe na atretoj si spion në vënd, si spion të vëndit. Dhe ne i thamë, jemi njërës të ndershëm, nuk jemi spionë. Përseria ata i qështë si janë të ndershëm. Realisht, këto vetëm të ndershëm që nuk ishën, pasi ente po kënjene për vëlajnë e tyre, që nuk ishte mënë, kër realisht ata e kishtë të kurë përse kishtë njohër, dhe gjithashtu për 20 vjetë kishën gënyër edhe babajnë e tyre, kështë që ndershëmëri e tyre isha thjeshtë se koncept. Varko 32, jemi 12 vëlezër bitë atë tonë, Njëri nuk është më dhe më i ndodhe sot me atin ton në vendin e Kanaanit. Por ai njeri sot i vendit na tha, nga kjo do të provoj nëse jeni njerëz të ndershëm. Lini pran meje një prej vëllezërve tuaj, merrni me vete ushqim për familjen tuaj, që po vdes nga uria dhe shkoni. Pastaj mos sillni vëllain tuaj më të vogël. Kështu do të provoj që nuk jeni spiun, por njerëz të ndershëm, uh, unë të të kujtoj do të kthej vëllan tuaj dhe ju do të keni mundësi të bëni tregti këtu. E gjitha këto ishin plane që gjithë të gjithë familja të rikthehej aty siguron, dhe Josefi do të siguronte, si siguron perëndia për ne. Ndërsa ata po zbrasin rastet e tyre, ja që pakoja e parave e secilit ishin në rastin e vet. Kështu ata thejati i tyre i pan pakot e parave të tyre dhe i zuri frika. Atëherë Jakobi, atë i tyre tha, Ju më keni lëmë pa bitë e mi, Josefi nuk është më, Simoni nuk është më, dhe doni të më hishtë dhe Benjaminin, e tërë kjo rëndon bë mua. Pra këtu Jakobi, ose Izraeli, i thot bive që i kishë në ardhur, se tashmë ka ngelur pa Josefin, me që se Josefi ishte gjallë, dhe që tashtu Simoni kishtë mbetur në burg. Tani Benjaminin, aje mante me vete dhe e vete mënyrë për të liruar Simonin ma unë, ishte që dhe Benjaminit shkonte me ta. Dhe këtu thot një gjë shumë të shuditshme e Jakobit se Jozefi që thot e gjithë kjo, ose tërë kjo, rëndon e, mbi mua. Ekziston një kontrast i qartë me disë Jakobit dhe Jozefi, sepse Jozefi kështë arëthana shumë më të këshia, por e kur nuk mbajti një shëndrim të tilë, ose të thoshte se të gjitha këto gjëra ishin kundër ti. Motë e shumë kështerve është të gjitha këto Të gjyra janë kundër me kur hasin vërshësi. Në vënd të kësaj, motë e jonë duhet jetë si të kërmak vetet një ku thuët që ne e tim se qëtë gjyrat bëshëpërën për mirë, për ta që janë thyrë si pas vëllënetit dhe qëllimit për endisë. Vargu 37, Rubeni i thata atit, po nuk të ktheva, urderot të vritën 2 bitë e mi, beso mua unë do të kthej. Ate që tha Rubeni si një gjest dramatik, Zotë e bëri në të vërtet. Zotë e dha bërin e ti për të nashqiruar dhe për të nashqetuar nga në qëtoj gjë. Shëtë e me fërëndiru e gjithë mund për endisë për sakrafis në ti. Por Jakobi u Jacobi, ju përgjishë. im nuk ka për të zbritur me jo, sepse vëllai i tij vdiq dhe mbeti vetëm ky. Po ti ndodh në një faske... fatkeqësi gjatë ftimit, do të kallni në varr dhe në dhëmbje fëqërinë time. Pra këtë shumë se nuk më interesan më shumë Simone që kanë gëllë në burg, do që t'jesh pide t'jerë jenë në regull. Uh, për të, për uh, Jakobin, nuk kishte rëndësi që Simoni mund të kalon të pjesën tjetër të jetës së ti në burg, edhe në një burg të lërë këtë e qiptjanë. Shumë vite më parë, Zoti i undesh me Jakobin dhe e më të, dhe Jakobin beti qalë si kujtesë për atë përvojë. A jende thoshte se gjallim nuk të të sëbres me ju, dhe kjo të regon se mundja nuk ishte mbaruar ende në karakterin e ti. Kishte akome më shumë për të bërë që Jakobit i nështroj plotësisht për endis dhe dhe se të vijë dhe kjo moment. Por, tu është qartësisht regot natyra jonë se ne edhe kur pëndojmë edhe kur e themi do të ndjekin për endis për sëri uh, nuk kemi ashtë të prerë dhe nuk qëndrojmë si pas fjales së dhenë. Dhe përëndia shumë më mëshirëshën, përëndia më të jemi përëndirues për mëshirën ti dhe të lutë lutë më gjithmonë endë për mëshirë përëndisë. Kalem të kapitullit 23. Por zje ishte madhe në vënd, dhe kur mbaruan së ngrënë një grurin që kishen si nga i qipti, ja ati u tha atyre, këthe unë për të nabler pak ushqime, por ju dhe ju jo përgjish duke thënë, a i njerin e ka parlemur haptas duke thënë, nuk keni për të parë fytyrën time, në qoftë se vëllai juaj nuk do të vijë me ju. Në qoftë se ti e nis vëllain ton me ne, ne do të zbresim dhe do të blejmë ushqime. Por, në rast se nuk e nis, ne nuk kemi për të zbritur, sepse ai njeri na tha, nuk keni për të parë fytyrën time, në rast se vëllai juaj nuk do të jetë me ju. Pra Juda e bën të qartë që vetëm mënyrë për të shkuar për të marrë ushqim dhe për të liruar vllain është të vi dhe Benjamini. E bire më i vogël i Jakobit. Atëherë Izraeli se Jakobi tha: "Të ma dhat këtë dhëmbë duke i thënë atij njeriu që kishit edhe një vëlla." Ata ju përgjigjen. Ai njeri na pyeti me shumë kujdes për ne dhe farefisën ton duke thënë: "Gjallë është ende ati juaj? Keni ndonjë vëlla tjetër?" Dhe ne u përgjigjen në bazë të këtyre pyetjeve të tij. Ku të na shkonte mendja që ai do të na thoshte silleni këtu vëllan tuaj. Pastaj Juda i tha Izraelit, atit të ti Lëra fëmijën të vijë me mua dhe do të çohemi dhe do të shkojmë në mënyrë që të rrem dhe jo të vdesim, si ne ashtu edhe të vegjël tan. Unë vuhem dorzan për të, do t'i kërkosh llogaritë dorës për të. Në rast se nuk e rikthej dhe nuk e vë para teje, do të jem fajtor para teje për gjithnjë. Po të mos ishim vënuar, tani do të ishim këthyër për herë të dytë. Atëherë, Izraeli ati vetë u tha atyre, Po të jetë ashtu, vërproni në këtë mënyrë. Merrni në trastat tuaja disa nga prodhimet më të mira të vendit dhe çojini në atë njeriu një, një dhuratë, pak balsam, pak mjalt, disa aroma e mirë, fistik dhe bajame. Merrni me vete dy fishin e parave dhe ktheni parat që ju vunë në grykën e trastave tuaja. Ndofta ka qenë një gabim. Më parë Jakobi e dha një dhurat bujare një armiku që ai e konsideronte të tillë që ishte vllai i vet, Esau, dhe kjo funksionoi mirë për ti, si të zbutur zemrën e tij, siç lexuam tek Zanafilla 33. Por a këtë rast e dha dy fishën e parave dhe me qënë se ishen dhjetë vlezër, sepse Jozefi të shmishen në Egjipt. Benjamin i vogët po pinte më të dhe Simoni kishen ngelur në burg, këto 10 vlezër shkuan në Egjipt, dhe ata morën dy fishin e parave që i kishtë të dhenë më Josefi, pra gjësej ishen 20 një, njëzet moneda, dhe më thëmë nga një moned për një njëri, dy fish ishen njëzet. Kjo korespondon saksish me 20 monedat e argendet që ata e, shiten Josefin, dhe këta lezom të zana fila 37-28 sepse fjallë argjend dhe para është e një njëta në hebrejsh. Të këtu shojmë se ata e shqitën Jozefin për këto shumë, dhe po me këto shumë shkuen për sërit të Jozefin. Vargu 13 Merrni dhe vëllan tuaj dhe çohuni, ktheuni tek ai njeriu. Dhe Perëndia e plot fuqishëm ju bof të gjeni hir para atij njeriu, kështu që ai të liroj vëllan tjetër tuaj Benjaminin. Pra këtu shohim se Izraeli tashmë vështetë plotësisht tek Perëndia. Sa për mua, po të jetë se duhet të mbetem pa bitë mi, ashtu qoftë. Ata pra me vetë dhuratën, si edhe të fishën e parabe dhe Benjaminin, unë gritën dhe zbritën në Egypt dhe u paracitën pare Josefit. Kër Josefi pa Benjaminin, bashkë me ta, i tha kërë kujestarit të shtëpi se vetë. Qërë këta njërez në shtëpi, thërë një kapsh të përkatit një gosti, sepse ata do të hanë drek bashkë me mua. Dhe tha i bërë i ashtu si shvërdëroj Josefi dhe i qërë në shtëpin e Josefit. Faktu shumë se ato do të habinë shumë sepse Erdhëm me për ulje që nxjerrin nga burgu vllajën dhe të marrin grua për të vjetuar, por të shohim një ndërim shumë të madh. Por ata u trembën për shkak se kishin çuar në shtëpi të Jozefit të thanë, në solën këtu për shkak të atyre parave që vunë në trastat të parën herë, për të gjetur një shkak kunder nesh, për të sulën vine dhe për të nëzën sklever bashkë me gomarët të tanë. Pas ju afruan, kërë të shtëpisë të Jozefit, fole me të, të dera shtëpisë dhe thanë, Zotëria im, ne zbritëm në të vërtet herën e parë këtu për të bërë ushqime, dhe ndodhi që kura rritëm, në vëndin ku kaluam natën, hapëm trasit dhe ja, parat e se si dhe për nërë gjendëshin në grup të trasës së vetë, parat tona me peshen e tyre të sak tani ani e kemi risiel me vete dhe kemi siel me vete parat të tjera për të blerë ushqime, ne nuk e dinim kush mund të ketë bën para tona në trastat tona. Por ai tha, "Qetsoni, mos u tremni. Perëndia juaj dhe Perëndia e Atit tuaj ka vënë një thesar në trastat tuaja." Pra këtë shohim se ai thotë që Perëndia juaj dhe Perëndia e Atit tuaj pra nuk po flet për idhët e Egjiptit. Kto duhet kishë në gjë, pra gjë të kishin kuptuar ndonjë gjë, por meqenëse ata ishin ashtë të, të rrezuar saqë nuk po kuptonin gjë. Unë i pata para të tuaja. Pas u soli Simonin. A i njeri i futin në shtëpin e Ezepit dhe u dha u i që të lanë në këmbët dhe u shqim për gomare të tyre. Atëherë, ata përgatit në dhuratën duke pritur që Ezepi të vinte në mëzdit, sepse kishë ndëgjuar që të rinë për të ngrën në atë vend. Kër Ezepi arritë në shtëpi, ata i paracit në dhuratën që i kishë siel me vete në shtëpi dhe u përkullin për ati në tokë, për sëri u përkullin për të mërbushër ëndratë. A i pyëti si ishin dhe tha, ati juaj për të cilë më këne folur, a është mirë, a është ende gjallë, ata o përgjigjin, shërbëtor jytë, aty jynë është mirë, jeton ende, dhe enderuan duke për ullur, për seri ata për ullin, tek Jozefi dhe për herë dytë për mbushin në Jozefi Pas ta ngriti sytë pa vëllan e ti Benjaminin, birin në nëse vetë dhe tha, kjo është vëllaj juaj me vogët për të cilët më folët? festoi. Perëndia të ndihmoft birim. Atëherë Josefin juz, citoi të dalë jashtë sepse ishte me një gjyrë thellë për shkak të vëllait ti të tij dhe kërkonte vend ku kër të qante. Sigurisht që u mallëngjoi Josefi sepse e kishte lënë shumë të vogël. <coughs> më falni. E, kur u shit si sklav. Hyri kështu në dhomën e tij dhe aty qau. Pastaj lau fytyrën dhe doli dhe duke i dhënë zemër vetes tha: shtroni drekën. Dreka u shtrua veçmas për të, veçmas për ata dhe për Egjiptasit, që hanin veçmas nga i, sepse Egjiptasit nuk mund të hanin bashkë me e brendë. Kjo do të ishte një neveri për Egjiptasit. Ky varg është shumë i rëndësishëm për të kuptuar planin e Zotit, sepse Jozefi do hante veçmas dhe gjithashtu vëllezërit e të veçmas, sepse për Egjiptasit ishte neveri që të hanin bashkë me të huajt, në këtë rast hebrejt këtu në shojmë në qërinë e Zotit. Para se të mbarojnë në qërë e zëna filës, përëndia solit e qithë familjen e Jakobit në Egjipt ku ata ishin të izëluar nga njerëzit për kërës 400 vjetë. Në atë ko, ata u shumuan shumë duke u rritër në miliona. Nëse Zotit dhe të kështë lujuar ata të qëndronin në vendin e kana në Ata thjesht do të ishen asimiluar në pobojt e korruptuar dhe të pafe të kananit, kurse këtu, me këtë dalim që vënin Egjiptasit, ato mund të qëndronin të vequar. Dhe kështu, ata do të ishi një i shend për Zodin, dhe Zodin do të shqiron të më pas me dorë të fuqishme, si shdo të letëzem pas pak ditësht të eklibri i eksodit. Kështu, ata u ullëm për para ti, i paralinduri linduri si pas të së drejtës së ti të parabinis dhe mirë riu si pas moshës së ti, dhe e shikojnë njëre tjetërin me habi, sepse ato kuptonin se si ka mundësi që e ta dinte mirë këtë rend. Sepse ato koma nuk kishin kuptuar që ishin ë uh, vlezët e tij. Dhe, ti. dhe Jozefi urdhëroi që tu sillnin racionin nga tryeza vet, por asoni i Benjaminit ishte 5 herë më i madh nga ai i secilit për tyre dhe pin dhe u gëzuan më të. Pra racioni më të voglit nga tyre ishte 5 herë më i madh thuhet. Ë Dhe kjo është një prov tjetër për të parë se si do të reagonin vëllezërit kur të shihnin favorizimin e vëllait të vogël, sepse ata u zemëruan aq shumë kur Jozefi u favorizua nga Jati që i kishte bërë një veshje, ë dhe ata donin ta vrisin. Kurse në këtë rast, Jozefi i vuri përsërim prov, por ata nuk u pjetëruan dhe nuk dolën kundra vëllait tjetër, vëllait të vogël Benjaminit. Dhe këto ishin kapitujt e sotëm dhe pam që dora përëndis është me gjithë besimtarët veçanërish kur ata i nështrojnë e titë. Mund të jeshtë në kushtet më të vështirat mundshme, më të pa drejta, mund të vuash në sytë të tu pa funësish, por gjithmonë një në në e përëndis. Edhe përëndia këtë gjë do të apërdore për lavdin e ti. Edhe shojmë që Jozefi me gjithse vujt i ka shumë gjëtë që viteve, rëviteve, a rriti majnë e tyre në mënyrë që të shpëton të je vetë në familje e tyre, por më pas kjo familje, këfis do të bënd të populli Izraelit, dhe përëndia do të i merte dhe për dresa nuk ishën asimuluar me Gjeplianës, sepse ata kishën e nga të huet, do të dërgon të ashtu në tokën e fremtuar. Pra kur uh, me siguri Josefi është shpikulluar gjatë këtyre viteve që ka kaluar në këto kushte të vështira, por kur ne arrim të shohim uh, planin e plot perëndis, megjithëse duhet të kalojmë vite, atëherë themi se perëndia ka pasur të drejtë, ai është sigurisht i drejtë dhe besnik, ai nuk ka rënë asnjëherë asnjë nga vitet e tij, dhe çdo gjë ndodh ë uh, për shkak të planit të tij, megjithëse njerëzit mund të bëjnë gjithë këshiat, e më qatë dhe përëndia dhe të këthej gjithë mund në favorin tonë. Ne të për ndetë jemi falin dërgjës përëndis, dhe të inkurajomi nga këto uh, gjërë që i ka ndodhur më parë besimtarve, dhe të mos abidhime kur të në ndodhë e neve dhe të kemi besim uh, se zote i gjithë mund në këton tralë. Leta mbyllim me një lutja. Ate të, të shërë falin dërgjës përëndit, për jemi falin dërgjës që ti i gjithë i mëshirshëm me ne dhe ke gjithmonë plan mbrojtës për ne. Zot lutem ne durim që kur të na vinë sprovat, të mund të qëndrojmë të fortë të mëluar në fjalën tënde në dhe në besimin tënd dhe të të mos mohojmë ty dhe të mos ankohemi si gjithë bota, por të jemi të mbushur me besim dhe këtë besim ta shprehim natyrshëm edhe tek të, të tjerët, që ashtu si Jozefi ishte i mbushur me frymën e Perëndisë, tek të pa faraoni, po kështu ta shohin dhe njerëzit e tjerë frymën tënde tek ne. Tutem sot bëj uh, të menjëhershëm në epiditori qelore në mënyrë që të sillemi sa uh, më mirë ndër jo besimtarët. Bludhem në emër të Jezusit. Amen. Okej, më pas do vazhdojmë me leximin e Rabbës.